i Serbia, pojma nisu imali. Në një konferencë për mediat para ditën e kësaj të diele, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i hodhi sërish poshtë akuzat e autoriteteve kosovare se Beogradi ka gisht në sulmin e të premtes në mbrëmje ndaj kanalit të ujit të Ibër Lepenic, duke nënvizuar se autoritetet serbe po zhvillon një hetim për këtë ngjarje. Përveç se nuk kemi asnjë lidhje me këtë, ne kemi qenë aq të drejtë dhe si një shtet serioz, nuk kemi marrë më akuza dhe nuk kemi thënë se ai sulm është urdhëruar drejt për drejt nga Kurti. Hetime do të zbardhin të vërtetën, sepse edhe ne po zhvillojmë hetimin ton. Kemi disa dyshime të caktuara, por hetimi do të tregoj se kush e ka urdhëruar. Mendoj se kemi disa njohuri për atë se kush mund të jetë autori. Vučić theksoi se derisa kjo të përfundoj, publiku nuk do të njoftohet ose të fajsohet dikush tjetër, dhe tha se është i gatshëm të ofrojë bashkëpunim me të gjithë, përfshirë edhe me Prishtinën. Vučić i akuzoi autoritetet kosovare se arrestuan njerëz që nuk kishin asnjë lidhje me sulmin, dhe për këtë arsye 7 prej tyre u liruan. Kështu nuk zhvillohen hetime serioze. Gjithçka ishte një shfaqje për opinionin ndërkombëtar, tha ai. Vučić tha se Kurti i kishte kërkuar leje Kforit, që forcat e sigurisë së Kosovës të vendoseshin në veri të Kosovës 9 minuta, pasi ishte njoftuar për shpërthimin në kanalin e Ibër Lepenic.